Rahovici ka mirëpritur sot në vendin e tyre musafir të shumë, përfshirë edhe presidentin Hashim Thaçi dhe ministra në hapjen zyrtare të festivalit të rushit Hardfest. Festivali që këtë vit ka moton për kokër qefit, nis me vjeljen e rushit, shkeljen e ti dhe gjithë procedura deri në shëndrimin e ti në verë të shishme që vetëm ata din ta përpunojnë. Presidenti Thaçi ka uruar ata që çdo vit të kemë prodhim më të frytshëm. Shtuar ndjeshëm si përfaqja breshtave dhe prodhimit të rushit. Patmirësisht, nuk është rritur vetëm sasia, por dhe rendimenti dhe cilësia prodhimit të rushit dhe verës. Ndërsa Ministri i Bujqësisë, Pulltarisë dhe Zhvillimit Rural, Mimli Krasniqi, ka thënë se ky festival do të përkrahet duke premtuar ndërtimin e një tregu modern të rushit. Është ndër sektorët më strategjik që i kemi si vend. Kjo është edhe arsyeja që në vazhdimësi, Qeveria Republikës Kosovës e ka mbështetur këtë sektor. E kryetari komunës e Rahovecit, Idris Vehapi, ka thënë se toka e Rahovecit është tokë e bekuar. Festivali Hardfest gjatë 3 ditë dhe çdo mbrëmje do të ketë muzikë live me artistë të njohur si Elita 5, Grupi Troja, Sofia Kastriota dhe të tjerë.